как у нас принято говорить. Дмитрий Медведев, ish-presidenti i cili tani është zëvendës shef i Këshillit të Sigurisë të Rusisë, bëri thirrje që trupat ruse që të avancojnë më thellë në territorin e Ukrainës, ndërsa Moskva pretendoi se ka rrëzuar dronë dhe raketat e Ukrainës që kishin në shënjestër rajonin e Kurskut. Guvernatori në detyrë i rajonit të Kurskut, Aleksej Smirnov, shpalli një ditë më parë gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa ofensiva toksore e Ukrainës e po vazhdon dhe Rusia tha se kjo ofensiv po mbështetet nga tanket, autoblindat dhe artileria. Të njëjtën Ministria Ruse e Mbrojtjes pretendoi se ka rrëzuar 6 dronë dhe 5 raketa mbi rajonin e Kurskut dhe 14 dronë mbi rajonin e Belgorodit. Duke folur për inkursionin Ukrainas në rajonin e Kurskut, Medvedev tha se Moska duhet synoj për te sigurimit të territoreve që Rusia pretendon se janë të sajat dhe bëri thirrje për avancim të mëtejshëm në rajonet Ukrainas e të Odesës, Harkivit, Dnipros, Mikulajivit dhe Kievit. Presidenti Rus Vladimir Putin më herët ka akuzuar Kievin se ka lëshuar raketa ndaj civilve dhe shënjestrave të banuara në rajon, ndërsa blogerët rus për luftës thanë se një numër fshatrash janë marrë nën kontroll nga forcat ukrainase, teksa ato po avancojnë në territorin rus. Të mërkurën Putin tha se kjo operacion ushtarak është një tjetër provokim i madh. Zyrtarët ukrainas nuk kanë komentuar inkursionin e raportuar në Kursk, por presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky tha një ditë më parë se është e rëndësishme të vazhdohet shkatërimi i armikut. Sa më shumë presion ndaj Rusisë, aq më afër do të jetë paqja, tha ai.